Ndërko, duke bisedu për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me shokët e ti, arriti, apo arritën disa prej mushrikve. Shiqoni çfarë propagande dhe çfarë lufte i kanë bë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ata. Luftë psiqike tash. Tani më ata e kanë pa dhe kanë qenë të vetëdijshëm se nuk kanë mundësi që t'i venë kushte kështu, kushte serioze. Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por ato kushte që t'i vendojnë ata Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ato janë kushte formale. Të cilat do të kalohen, do të kapërcehen shumë lehtë. Edhe pse muslimanëve do të duken ato kushte shumë të mëdha. Por për sigurinë dhe largëpamësinë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ato kushte do të jenë krejtësisht formale. Vin disa, a i ka qenë një person të cilin e kanë quajtë Bedil. Ki vin të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thot, shiqo, unë i kam lanë atje të tjerët. Do më thonë, ne jemi të përgatitur për hakmerje, për hakmarje. I kam lanë të tjerët atje, edhe atë, arapët janë shpreh, thot me devet të cilat kanë lindur, edhe ato i kina marrë me vete. Çka do të thot kjo? Kjo nën kupton devet të cilat kanë lindur, nën kupton bile edhe ato të veçlit e tyne i kina marrë. Nën kupton se ne jena përgatit deri në dhëmbë. Por gjithë këto fjalë, ato i kanë bënë si luftë psiqike për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Por tani, si që shihni, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka atë dertë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai u imponon atyre gjëra. E jo ata t'i imponojnë deri si shka qenë për shemëll më herët. I vishin kushte për Amerit sallallahu alaihi wasallam. Nëse u kujtohet. Ki personi, Bedili, i thot për Amerit sallallahu alaihi wasallam, thot, shiqom, ata do t'luftojnë ty, dhe do të pengojnë nga vizita e qabës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, unë nuk jam nisur për luftë, por nëse ka nevoj, edhe luftojmë. Jemi të gatshëm nëse ju e kërkoni një gjë të tillë, nuk ka problem. A ne jemi nisur për të vizitu qabën. Dhe më thonë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është bë faktor. Faktor që ndikon. Pozita, tash, dhe më thonë, lufton me pozitën, me ata që e kanë pas pushtetin. Adhe është bë faktor që ata të mendojnë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam se çka mund të bëja. Pra, ka një kthes këtu dhe një ndryshim. Por gjithë të fjalë që ja kanë bo qëllimisht që ja matin pulsin Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Por thot, nëse ju dëshironi të luftoni, ne nuk ka problem luftojmë. Dhe dije se unë deri në fund do t'i darë kësaj pune. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam u thot atyre.
Edhe këta shkojnë dhe u apërcjellin këto fjalë mushrikve. Sikur mushrikve u ka hi frika tashmo. Sikur ata do të dorëzohen. Por dikush mund të thotë po mirë, ata do të vënë kushte. Ju e keni parasysh se kur vën puna që të rrëzohet, të bjen poshtë pozita, normal se ata mundohen të vënë disa kushte, por ato janë krejtësisht formale. Edhe pse ndoshta duken se mund të jenë kushte kështu reale, ato në fakt nuk janë reale.